Mirë më gjësë, si jemi për sëri së bashku në emisionin tonë ko për të zgjuar në ekranin e News 24 dhe në valet e Radio Rash në frekuensën 97.0 në FM. Si gjithmonë në fillim, ju njojë me tituit në faqet e parat të disa prej gazetave të përdiqme të atyre gazetave që mbri në studion tonë zdo më njësë. Gazeta Shqiptare që let me titullin Urgjensës dhe Reanimacionit do të rritet paga me 25%. Ministri Shëndetsis, si do i përfitojnë falas i lachet të pasiguruarit. Ilir Beqaj, protesat ortopedike falas do i marin 1200 vetë. Përfajsues të Lëvizje Socialiste për Integrim, kam pasu qëndrimet të ndryshme për nismat të njashme. Në djetor, tjetër konsensionë. Pensionet, e shtesës për 3.000 vetë. Tabelat, rritja e pensionit për ata që punua në naft, metalurgji dhe tekstile. Në gjashtë faqe speciale jepen shifrat konkrete Por dhe një intervjist me zëvëndës drejtor në Institutit Sigurimeve Shëqërore Ali Emini dhe në gazetare Sermelinda Hoxhaj Ali Emini, masa e përfitimit varet nga masa e pensionit Nga Valentina Madani vjen në artiklu i qështë jeltituit Pushkatimit 82 nacionalizme nga Mehmet Shehu Lalla të zbuloj autorët. Avokati Artan Murizi të hetohet Njarja 21 djetorit 1923 bëhet kalzim penal në prokurori për krim kundër njerëzimit. Zgjedhjet në Levizjen Socialiste për Integrim, Meta, jemi forse kryesore e stabilitetit në vend, kush do e drejtoj të një partin. Nga Shaban Murati bëtojt opinioni ditës me titull një prirje shqiptare për t'i bërë miqt armiq. Nga Ina Zhupa, droga, sot produkti me njohur Made in Albania, Buqetit 2017, rama, arritje, ishim në gremin dhe e shmangëm, nuk jam endej i knaqër. Hodhi i gruan nga dritarja, ruko, e vrava se më denoncoj, flasim fqinjët. Intervista, e glant hasa, koncert maestri që mban pezull skenat europiane. Monika Kryemadhi, jasi e mbajmë gjallë, romanësën me i lirin. Pse mbajmë djetë, pse mbajmë djetë, janë tituj të faqësë parë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama në faqen e parë titujt pensionet, si llogaritet shtesa nga qershori 2016-s për çdo kategori. Zbardhet relacioni Ministrisë së Mirëqenies Sociale për rritjen e pensioneve para 1996-s. Kategoritë që përfitojnë, pensioni maksimal arrin 23640 lekë. Humbë referendumin në Itali, dorëhiqet kryeministri Renzi Rezultatet e referendumit, 60% kundër qeverisë. Koalicioni, meta, do të mbledhim sërish konventën, zgjidhe në drejtuasit e rinjë të levizje socialiste për integrim. Par laku, presidenti nuk e dekoron liri Belishovën, me me të sheo nuk ishte agent, mbetet kriminell, flet generali, kreu i shëqatës e veteranve, bali komtar të vlerësojt rast pas rasti. Vatikani nderon Kadri në akademik në deri. Kadri Morino, Morino kreu i Eurosig. Në fjerë, hodhi gruan nga dritarja, viktima e kishte paditur për dhunë. Gazetari Lamtumira për Stefanin, Fevziu, u gëzuan edhe për vdekjen. Një opinion nga Gronë Gjek Marka imë titullin Bugjeti e Diramës, qëfar mrekulie. Nga Leonida Mërtiri, zgjedhjet, si mundësi për dalje nga kriza. Nga Elvin Meka, reforma në arsimin e lartë për balë statu kosë. Nga Matilda Terpolari, Bunkart 2, një memorial antikomunist me roba gabi, i antituj të faqës së par të gazetës Panorama. Gazeta Shekulli, dëm shpërblimet të përndjekurit, skenarët për dy këstet, formule që do përdoret për ndarje në fondit të djetorit dhe të 2017-ës. Kategorit parsore, hapat për ndarjen e parave të kështi të gjasht dhe të shtatë. Kreu institutit të ishtë të dënuarve politik Bilal Kola kërkon shtesë në bugjet për shluerje në kështi të tetë. Një opinion nga Artan Fugëm bën titullin Ka edhe deputet. Pëllum Gjufi, pretendimet greke, absurde. Në kishën e Himarës dëmtuan simbolin e Skanderbeo. Intervista, historian i orë flet për ngritje në flamurit grek dhe deklaratat e ministrit në Kufi. Kamenos nuk përfajson qeverin, nuk duen lejuar pakte e si ajo e detit. Zgjedhjet, meta, për koalicionin do të vendosë konventa ose forumet. Greqi, karteli genti, kodet me letra bijozi për cilsin e drogës, ja emrat e shqiptarve. Dermatoza nodulare, fermeri, vaksina në erdi pas ngordjes së lopës. Do stan voka flet mi sakrificën për sigurimin e të ardhurave dhe rezikimin e gjendve prej së mundjes. Skandali, ish buri i men shtëpin gruas, i mohon edhe fëmijët. Në për kalvarin gjyësor të tefta të në vlor, në nësë të redjemve, ku i ati tyre ju mohon banesën, si ju ndryshuan mbiemrat dhe dosjet e gjykatave. Hodhi gruan nga dritarja, buri, dyshoja se më trahton të që në Gjermani janë tituj të faqës së parë, të gazetës Shekulli. Gazeta Mapo në faqen e parë të titujt Misteri Vdekjes së Besnik Pudjas, vrasja për hashashin që u shqit për vetë vrasje. Mjekësia ligjore arri në konkluzionin se Besnik Pudjas e ekzekutuar me plumë paskoke. Edhe baba i viktimës pretendon se i birë ishtë vërarë dhe se fakti është tentuar të fshihej. Policia pati njësur një komunikat ku thuj se i riu ishte vetë vrarë pra një magazin e hashashi dhe dy personet që ndodheshi me të u arrestuan për mos krimi. Prokuroria po hetohet si vrasje, presim ekspertizat të tjera. Krimi në familje, absurdi vrasje së fjerit, viktima me urdër mbrojtje. Deputetja Majlinda Bregu, gruaja me urdër mbrojtje, Pa din për gjyqtarin do të bëj vetë, reagon Ministri Manjani, nesër proceset i morë administrativ për të sëqeruar këtë qështje. Ekipi i ri fitojnë të besuarit e metës, jashtë, nacho dhe agjinasto. Petrit Vasili, Luan Rama, Kejdi Memeta, Jendrit Brahimllari, katër emrat fitues të kupolës të lëvizje socialiste për integrim, tregojnë se konventa ju përmbajt plotësisht sloganit të saj, një shans për të gjithë. Një zjedhje e menduar kjo e kretarit Meta, i cili propozojnë në ratë të parë një ndërthurje brezash, por duke ruajtër dhe balansat mes atyre që kanë pozicione ekzekutive dhe atyre që bëjnë vetëm jetë partjake. Editorialin sotëm është shkruar nga Vladimir Karaj, mban titullin Pse konventa e lëvizje socialiste për integrim nuk tha as gjëtëre. Rama i pakënachur pareqet sukseset e qeverisë. Kryeministri Edi Rama në komunikimin javori ka kushtuar vëmendjet posaçme miratimit ratimin në kuvent të buxhetit të 2017-s, si dhe ndryshimeve të mëdha që ai sjell sipas kryeministrit në paga dhe shëndetësi. Ngërshë është cikli i karikaturave nga bojarë Kapegjio, kolaps bankar, rimëkëmbje, duhet ligji për rimëkëmbje dhe ndërjyre në jashtë zakonshme në banka. Një komend nga Mustafa Nano mba në titullin Andrejan të sëmur nuk e takova as një her. Nga Naum Mara, nuk është gjuha, është ekonomia budolla. Intervista me publicistin francez, Kadare, kam pritur me angë thetuesin e bashkim shehut. Kjo dialog e kadares me shkrimtarin dhe publicistin e njërë Stefan Courtois, autorin e libri të famshëm, libri zi i komunizmit. Në brëndësit të gazetës MAPO, sot është suplementi MAPO Universitet. Rishikimi kurikullus së universiteteve për shekullin e 21, janë tituj të faqës së par të gazetës MAPO. Gazeta Telegraf, Qazim Sejdini legalizon metalurgjiku në plerave. Protestat. Dera e bashkis blokohet nga qytetarët me pankarta akuzuese, duke kërkuar doreqe në krye të Elbasanit. Banorët, pasin a zhvati votët në tre mandate në latra shëgjimi të përjeshme Hiroshima. Lëvizja socialiste për integrim zgjedhe ekipin e ri drejtues. Ilir Meta, zgjedhjet një proces transparent dhe me standarte rezultati për drejtuesit më të lartë dhe lista për Komitetin e Ri Drejtues Komtar. Kryeministri Edi Rama, bugjeti a rritje rëndësishme, por nuk jam i kënachur me qeverin që drejtoj. Arjan Galdini, me Ramën në Kryeministrë, zgjedjet e 2017-ës janë të rezikuara, presidenca Trump, Soros dhe Vetingu. Vendimi për Call Center, Italia do të lejoj dhe për 5 vitet të tjera bizneset në Shqipëri. 25.000 të rinjë mbeten në punë. Flet Abdullah Omuri, të drejtët e invalidve po të sënohen dhe mohohen prej shtetit. Nuk janë bajtër premtimet dhe institutit sigurimeve shëkerore po zhvatë sigurimet të 7.600 të invalidve të paguara nga privatët. Miliona në prak të vitit të ri, u isilësit e pelenës kushtoj 600 milion, mirëmbajtja 252 milion. Bashkia kamës 20 milion për boj printeri, pyjet 10 milion për mbrojtje, 110 milion për laborator. Intervist me Astrid Zion, ishtë futbolisti partizanit, biografia sportive nga topat me leckat të rrugicave tek stadiumet që o shëtinin, kampionati sotëm dhe përfejësusja ku që zi. Një opinion nga Andreas Dinis mba titullin prostitucioni në greqinë e krizës ekonomike. Ka lefter kuqo, emigrantët dhe politika e tiranës. Mozaik dhe aktualitet, njës fjallën e parë portali Shuplaka. Ndu e nikaj, antibiotikës, shpëtimtarët e jetës. Petro Marko, luftutar i Spanjës, personaliteti letrave Shqipe dhe nderi Labëris. Rëfimi, ju të regoj komandantin ingjenjerë që në mësojnë ndërtimin e urave dhe bunkerve, janë tituj të faqës së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita, në faqen e par titujt ekskluzive, Ardian Hoxha, një mesaj anonim nga Sali Berisha. Shfar po pretë këto dit djali njeriut që ka 21 vjetë pavarë, vendin e eshtrave të të cilit e di vetën Berisha dhe një i dënuar që e tonë në arati. Theodori Solaku ka një dokument që provokon implikimin e Berishës, Intervista e plot me Ardian Ozhën bëtojt në brëndësi e gazetës Dita. Për Andrean, Trupi i pajet vjen në Tiranë nesër. Homaje në televizionin shqiptar për para përsjelljes në banesën e fundit. Viktor Malej imponon të respekt edhe kursishe në një mëndje me të. Timo Luto, si më përgjigj kure pyeta pse bën armisht të tjerë me shkrimet për luftën. Vargje për jetën nga Arben Duka, nesër është një dit më shumë, por është dhe një dit më pak. Biset me mjeken Ilda Gjelili, e djele shëndetit, së mundi arterjeve, si mund të dalojmë janë titujt e faqës së parë të gazetës Dita. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Meta i pavendosur për koalicionin, ende as një vendim përfundimtar. Ministri Grek tërhiqet nga deklaratat për Shqipërinë dhe Turqinë. Donald Trump dhe Kazani që zjenë në lindjën e mesme. Mediat italiane, Shqipëria, Las Vegas i Call Center, si të rinë shqiptar po e fitonin betejen. Kjershor 1926, Todi Lubonja, vram 4 të arestuar, ekzekutuam 3 strehuesit e tyre. Robert Grek të provokacioneve të gushtit 1929 dhe shpërblimi qesharak i Grekis. Nga mjero baze, botojt editoriali me titull Askush nuk e ka fyër Andrejan. Nga bledimane, në rubrikën e ti, armiku publik, o plaku vrasës, o plaku kurvë, Ka Spartak në rubrikën Opinion vjen artikulli me dy gishta fals shpëtuan për krimet e komunizmit, por jo në dëshkimit për korupcion. Nga blendi fevziu për Andrean dhe ata që nuk respektojnë asë vdekjen. Antena brënda familjes, e Trumpit mblidhe në kamës dhe bëjnë qeverin Trump në Shqipri, janë tituj të faqës së parë të gazetës tema. Gazeta 55, Edi Rama, një mashtrues në lëngatë, Tani e ka trathtuar edhe gjuha, nuk gjenë më kur farma mashtrimi dhe në të njëtën fjali të otë një kosisht jemi mirë dhe si jam i kënagjur se si jemi mirë. Mesajet javore janë shëndruar në vajtimore për mandatin që po ikën dhe për pamundësim për të bindur shqiptarët për një mandat të ri qeverisës. Basha, qeveria as një investim në kukës, nuk dhe lejojmë taksimi në rrugën e kombit. Kryetari Partisë Demokratike, Luzin Basha, shvillon takime me strukturët e partisë dhe simpatizantë të qytetit të Kukësit. Nuk mi afton fakti që nuk ka hapër një vend të ripune në Kukës, tani dëshiron të vendosë Kukësit një rrethim në formën e taksës për rrugën e kombit. Pse duhet paguen Kukësian në taksë për rrugën e kombit, kur se cili prej nesh paguen 220 lek shtes taksë për karburantin që me ardhje në Edi Ramës. Dushimet për përfshirje në uniformeve blu në narkotrafikë. Prokuroria kërkon komunikimet e interforcës me policinë. Heshtje vari e një shishe uiski si alibi, mbulojt vrasja shtetrore e 24 vjeqarit nga përmeti. Nga se i dipeka, botojt artikulli hipokrizia e kryeministrit, duke manipuluar në mardhënjet me bashkimin e Europian me kokën nga lindja slavo bolshevike. Nga Kastrion Dervishi, 1931, mesajin mbretit zog drejtuar parlamentit, dosje, drejtimet e politikës së shtetit shqiptar Nga Mehmet Elezi, në gjuhën ton të bukur Shqip, diaspora apo mërgata Nga Nikolin Lëmeji, rubrika me pen dhe me gjak, don dhe dëmaqaj Kadri Morina nderojt me titullin akademikin derit për vitin 2016 nga Akademia Papale Bonifaciana Presidenti kompanisë sigurimeve Eurosig dhe Insig, Zoti Kadri Morina, u vlerësuan itali nga Akademia Papale Bonifaciana me titullin Akademikin derit për vitin 2016. Nga Eden Baba një Bruxelles vjen artikulli një konferens me nivel të lartë për një qështje të lësisht njërzore. Eurodeputeti Michel, ndje sa për krimet e diktaturës, të shakjerojt me zgjimin e ndjenjës e liris të ekshqiptarët. Në brëndësi të gazetës 55, sot është suplementi letrat. Në këtë suplement, votohet ndër të tjera një fragment nga libri Simon Sebag Montefiores, Heroin, Winston Churchill, Heroi Komtar i Britanis. Këtë e të faqe së par të gazetës 55. Gazeta Standard që me titullin Derdhja e Kontributeve, të vetë punësuarit, lojët e pensioneve që përfitojnë dhe logaritja e tyre si bëhet pajisje punëmërzve me librezat, trajtimi për përfitimet a fatë shkurtra, vrasje e bashortes në firë, e vrava se më denoncoj për dhunë, manjani, burë shtaza meriton dëshkim bë njërzorë. Një analizë më në titullin Konventa e Levizje Socialiste për Integrim, mesajët për 2017-ën dhe lënjë në pritje Parti Socialiste për Koalicionin. Një opinion nga Edison Ypim më në titullin Evrau Kurvi, Konventa komptare me votim elektronik zgjidhen drejtuasit e rinjë televizijës socialiste për integrim. Meta, hapje të partisë. Rrugë e kombit, të basha nuk do lejojmë vendosjen e taksës që ndalon qarkullimin e lirë. Komunikimi javor, rama, nuk jam as pak i kënachur me vetën dhe qeverinë, ju lutën besojeni. Ligi antimafia, trafikantit e heroinës në Zvicër i sekwestrojnë 3 milion euro pasurin në Shqipri. Në 2016, 12 raste, mjekët, 5 herë ngeles në provime, humbasit të drejtën e profesionit. Rok në Mitrovic, BBC reportajshmi shkollën ku këndojnë bashkë serbë dhe shqiptarë. Në përnësit Gazetës Standard, sot është suplementi mistere, ma e barë dhe e zezë. Shtatë mistere që nuk kanë ndesh pjegim në Shqipëri. Piramide e keopsit dhe të fshetat e saj, janë titujt e faqe së parë të Gazetës Standard. Gazeta Integrimi, qëllet me titullin Mbyll Punimet Konventa Komtare, Ilir Meta, së bashku në sfidat për një Shqipria antare të bashkimit e Europian, zgjiden strukturët e reja drejtuese, miratohet platforma politike dhe ndryshimet në statut, Hendrit Brejmlari, sekretari për gjithë i lëvizje socialiste për integrim, Petrit Vasilis, zëvëndës kryetar, Luan Rama dhe Kejdi Mehmetaj, nën kryetar. A Gjinasto prezenton platformën politike të lëvizje socialiste për integrim, objektivi ju në madhor, punësimi që ndrushëm dhe i mirë paguar. Zvëndës presidenti të rinjve socialiste evropian, Gjoao Duarte Albuquerque, të rinjt janë arsye që lëvizje socialiste për integrim rritë dhe esëm për para. Publikohet lista e plotë e antarve të zgjendur të Komitetit Drejtues Komtarë. Endrit Brejmlari, së bashku në rrugën e pandalshme të lësejis në shërbim të vendit dhe të ardhmes në bashkimin e Europian. Kejdi Mehmetaj, Lëvizja Socialiste për Integrim beson se Shqipria duhet jetë vendi shansave për të gjithë qytetarët. Floida Kërpaci, Lëvizja Rinore për Integrim e shëndruar sot në një shans dhe mundësi të vërtet për shdo të ri shqiptar. Shezair Rokaj, lësej në një politik të rej që jep shpres, në punësimin dhe zhvillimin ekonomik. Erisa Gjizho, Të gjithë ne kemi një mision, të vijojmë punën për një politikë në shërbim të vendit. Yllim Banyani, pas reformës në drejtësi, duhet një reformë zgjëdhore që je vlerë votës. Silva Caka, së bashku të japim një shansë Shqipërisë që e të bëhet me e mirë për fëmijët tanë. Klajda Gjosha, roli lëvizje socialiste për integrim vendimtar në rekomandimin pozitiv të Komisionit Europian për hapje në negociatave. Drita në yli, demokracia dhe shteti ligjor, kauzat për të cilat Lëvizja Socialiste për Integrim ka luftuar që nga themelimi, janë tituj të faqës së par të gazetës Integrimi. Gazeta Panorama Sport, Vlasnia ndal kampionët, tension të skëndërbeo, barazim në shkodër, sali ju mbet penalti dhe heqdor, nuk do t'i gjuaj më. Tifozët korqarë për plase me shehin, reagon kapiteni, ja e vërteta. Debatin në televizion, Vajze Halili del kundër partizanit për stadiumin, dhe emi bindë gjicin për fondin e UEFA-s. Vajze e presidentit të tiranës kundër të kujgjve për Selman Stërmasin, kreu i partizanit, refiku është dakord për kahallin e tifozve, po të donim, luanim nga dita e para aty. Gjitësi, kam marrë vetëm një herë fondin e solidaritetit, është radha jonë për titullin, por nuk e duam në tavolinë si partizani. Ndeshjet, Magani Rinjall të Utën, Luftotari Barazon në Lach, Flamurtari, mbrin Autobuzi, Idrizi, nuk di statusin që kemi, Kamza pa frena, grushte në kategorinë e dytë, plasë shëri parandeshjes në këllëcyrë, trajnjeri butrindit, rezikua mjetën. Shqipria, komtaret, kaos me trajnjerët. Itali, Milan i falet Lapadullus, Roman dëshkon Lacion. Angli, vetëvrasje Liverpoolit, Blofe dhe Manchesteri. Yli Frances Griezmann, Lewandowski është monster. Mosha Tirana fiton derbi, në vlasnia e para, janë tituj të faqe së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuak shumë të gjithë tituj të faqeve të para të gazetave që kanë mritu në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmoni, në nëftoj në numrin ton të telefoni 0522-302-53 për të siel këtu gjithka që gjukëm të rëndësishme në këndvështrimin qytetarë. Pa më parë, doftoj e regjin të trasfetoj një blok informacione shtë tjera, në rikëthemi pastaj së rrisë së bashku në studia.